E shqipja ka janë këto me video 3, këtë radhë jena me video me reagim. Këtë radhë me Varrosin. Varrosi ka qitë një freestyle, diss, kong, diçka të përzime. Që më thanë në shok, të më zdisha hit që ka një gjerë gja. Tha shok, është arrestu Varrosi për dhunimin e disa reperave. Kështu që shovim qa ka bo edhe qa ka nëtë. Apo edhe ta dini që do më duhet me pre shpesh herë, me nalu shpesh herë për arsye që mundet më më bloku video, ja, kështu që. Gjithmon me vlasni, a thu se jom prej Shkodre. I ve shumë me dzesa, a thu ktheva prej mortje. E kom rapin e shnet shëm pa asiloj simptome. Pse më thirrim Varrosi, smere me lëlloj ku fome. Kapi shumë pish. Nice, këm pëlqeu. Nivel tjetër boti, i linë për këtë punë, shumë e thjeshta ku ploti. Motin këtë rep e kur se ndrova stilin, rep original ta masakroj matë mirin. Masakroj matë mirin, i bje që me masakru shokun, vlaun ta, nojzin. Për rime, resht për resht, i veresht, krejt, super bime, bim, se e kena rrit vet. Intelekt pa fakultet, për këtë rep mret, fort në emision, truni lesh në realitet. E a i si duket si Michelin logo. Se gje do t'karin mira me dor ku shef porno. I duket vetja t'shkretit si B.A.G. Dele fol për fem na hala pil s'ka qi. Kret e kena kuptu për kë e pati fjallë. Kështu që vazhdojmë. Ka qe patët kurva, bol ju durova. Me kne ka Londra me bo rap ju msova. Me tre për më që është video ju tregova. Me 30 vet 30 heri para kalova. Faktem, faktem, am skrimin faktem. Nëse së është i zinit kej imi për kapen. Tu dal të... Ojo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 j. E ka fjallin nga që gjithmon kapen të i nojë zi ca her du mfam. E thot poso kapen të i zinit të unë janë. Tu dal të bodis, lëllëj motër keci. Me ti preqin her me prist, me ti la me ujdeti. I plan për mi do, i thu vetës burkot. Se qa ty ku në këshuri, ti munësh me bonot. I repish mon me ne, e u kape me Prishtinës. Po as një star rasi mërko kra vitrinës. Dhe me këti i fort, dhe me këti e gji. Kape me të Prishtinës. Se di për ka të folë të. Dhe me këti bodomin, dhe me këty stani. Po ti bot fortin kot, sa për me ransy. Nuk e bon e dorëntinën, dorëntinat boni ty. Ha? Nuk e bon e dorëntinën, dorëntinat boni ty. Ta një të pshku me jetë të Don Fenomi. Mos ka thonë a i në i gjonë që tajnën e bon a unë në i gjonë. Dorontina tajna është, nuk besë të kjene Dorontin tjetër të famshme. Këto nuk janë rob, këto janë Instagram, sa këto janë mi shtypjo, mi shpëtu ambulanca. Që e në gëta, pra se gëta ja shtyp 50 persona për me shpëtu një. Nështë a jetrim, po ke zemrën e fuksit. Shkorri me tjetrin se t'pëlqe jeta luksit. Si bona i, pse mos ta bosh dhe ti. Po qa të bosh kur s'ke ndelim të resi. Ja dhe ca rejta për këtë si shkelem bukën. Ti s'ke pas me hongër në barë ku ta mushëm. Më rekuje sa i egrë haba daba në mikrofon. Hajde ruma m'fali ruma se se thu do të rënë. Qënë Të muha bete, gaga qilalit. Ves prejna të folë, tu i ra me grushta karit. Kokën tone me bobe hala njeri s'kon gju. Tu folë për ma të lalin, se tha me të lale fillove të bogë beden koktime. Ta futi prasin pythi e tu fluturu. Kam thon ke talent dhe e t'inspiroj për rap. Po ti nuk je gangster që aty e dhive krejt. Pse nuk fol drejt po del si kurva tu rejt. Kur the e si amoti arë që aty zbone për pjet. Do mandatin ti, hajde merre e divenin. Hajde merr mangoj se mandat ja kon vu emrin. Tu prej konkret politikant. Sa për djeni e kom shpin mi dis Londre. E vërteta me qeraje to familja jote. Ma të lale tha që Varrosi jeton shpi me qera, e kalon Noizi me jetu shpi me qera Varrosin, se s'ka lek. Varrosi, ma... E thasha her në kalume. Varrosi mos për pas lek, e... Kom dasht me të bodis se t'kom pas i vla. Pas pas ha ka zile dole quna tu i sha.
thjesht na tregove se e kokra e pëzgjimit. Asi her Paulo Dybala zbohet legend si Maldini. E ti kokra palës si rritu trash zonin. E i Mokarena, s'po tre mas njonin. Kërko të folë të? Sem te kapun, për qovim që të thot. Da madafaka, trego ku e ke hallin. Hajde kur du, si du, shta qaj balin. Sun ma ull moralin, asni ka ju o dhjaksa. Anal, juve ju pëlqen kam rapa. Pederasta, ju raf me shapka. Fucking prostituta, menu ce u tutëm. Ta një gjembire të futën, ze e mushën kupën. Jenit mi i pritëm, kur doni e dini rrugën. Lagja 13, plash Death City Durës. Bolja rrujtë të shurmës, hajde runi këptimin. E ti dërdolec, mas koke meritot që kichin. Dërdolec, meriton, meriton që kichin, okej. Vetu hungry pyta, në qitet jash kontroli. Ta një hyp një tuk, shift një stamolin. Pusi ke... Pusi ke veç fjallë, si puna fjallorit. Se ke qi profesoreshën, ja ke mongoj profesorit. Ma në fund që e përmeni dikush këtë pjesën, fiksoj daku. Imagino, kretë 12 vjeqarët e kanë besu që Don Gjoni ka ashtu profesoreshën. Sa i trash duhet t'jesh që ta besosh diçka t'il. Ky tipi këtu, para disa vite shiqa bote. Del në për videoklipa jo 99 të kam gjithë me kalash, 99 të kjo ka që me biberon o vla. Kam ashtu profesor, një lesh ke bo. Tu po kokrën e horrit, kokra e morrit. Qu bohet repi, kokra barbonit. Vdic pop smoke, tu vje stil në diorit. Popit varrosit, varros mi diso borrit. Shpërthej si tritoli, kur i gjyk të reshta. Fillë start e karit, dun mu shty me mjeshtra. Kush pëlqe muzikën tuj, në vesh ju bjerqa. Jam dakord me ato që thotaj. Është u dalë lëllë reperje në direkt fillojnë 5 vjeçart. Kjo është baba, ajo është baba. Ka dalë rushi, sa ka dalë. Lej këtat vjetrit së ndojnë, lej, mës fol një kot. Hajde thuma në ftyr, leje Instagramin. Pa buks të kilë shduke si grafi spitali. Shumë e vërtet, varro si gju për peshk. Po ti e aj krimi si kom me vun grep. Veja gishtin kokës, mër shpil qit e dovës. Risi bur, mas fjall dhe si qet prej gojës. I të dovës? Kur shë i të dovës? Të dovës e di që janë Semi. Oshtë të dhaj tipi që ka bodis on recordsit, Il Mili. Për ka ka fjallin këtu janë prish me Semi në qa? Ta kontrolova në Instagram, follow e pas ka varosi Semi në Semi varosi në që s'qe ka për Semi në mos di për ka ka fjallin të tovës. Komentoj një se për ka ka fjallin. Normal nuk je varrosi mër kokra që i futit. Kur ta thon bi emrin duke si kur thon hong shmutin. Mos un albita fake tago a capella. Se halas ka maru pun me këto bagjela. Le qa u thot goja, tregoni qa u thot zemra. Pra naj s'dilni për para se ju bje zemra ke themra. E na li bita në kreto të thon në kshu, të fol direkt, pa kur gja. Varrosi më vërte pasa përdhunu reperat. E ribe se për shumica të rite ka fjallan edhe e mërite në kretë më. Si va më Armenia mu shty me legenda. Apo për fa me shit një në bythën o legena. Ska si tjeni ju kur kaluan për hiena. Faket po e mylli apo ti them dhe katër tleta. Si gjak na për vena ma flow pa instrumenta. Ju jeni për momenti nuk jeni për monumenta. Ka që kisha unë? Notën. Notën rush, hajt. Michael Jackson. Unë për vete i jap varrosi një 10 me yll, bravo i qof. Kjo ishte video, shpesu të ketë përqyjë, mos harroni me bo like edhe subscribe, follow edhe në Instagram që i keni diku këtu në ekran, edhe shina video në radhës, bye bye. Shka grup të po më kat, du mush me pare, kat për mi kat. Mos mu afroni, rini pak ma lark, mos në detyroni me ban prak më kat. Nishte me të shka grup të po më kat, du mush me pare, kat për mi kat. Mos mu afroni, rini pak ma lark, mos në detyroni me ban prak më kat.